Luis Eller reagon për Eurovision 2024 dhe jep mesazhin e fortë për artistën shqiptare, Bojqef dhe lëri të gjithë të tjerët të plasim. Luis Eli ditën e sotme ka reaguar dhe ka uruar në mënyrë publike këngëtaren e cila përfaqëson Shqipërinë në Eurovision. Ai ka treguar gjithashtu se duhet të jetë krenar që po përfaqëson një vend dinjitos siç është Shqipëria, gjithashtu të kënaqet deri në pafundësi me momentin e prekjes së skenës së Eurovisionit. Rëndësi ka pjesëmarrja, pastaj finalen apo triumfin pa diskutime kanë në dorë personat të cilët janë më të impenjuar për të dhe mendime specifike. Ka rëndësi që ne jemi pjesë e Eurovisionit me këngëtar dinjitos.